Se, për këtë, një pyetje kam, se gjithmonë e kam këtë kuriozitet për si funksionon racionalia e një ministri të brendshëm si figurë, po flas, jo për ju të dy. Pse e bëni këtë leje 5 vjet për shumë? Domthonë do martohen njerëzit për shumë bashkim familjar. Dhe mas 5 vjetësh do vinë prapë ke ju të ju konfirmojnë që janë bashkë edhe që do rrinë më gjatë. Pse nuk e hiqni këtë 5 vjeçarin? E marrin lejen për të martuar nga familjet përkatëse. Juve ju njoftojnë që jemi martuar dhe kemi vendosur të jetojmë në Kosovë ose kemi vendosur të jetojmë në Shqipëri. Me këtë njoftim ju i jepni lejen e qëndrimit. Pastaj pse duhet vinë ke ju prapë mas 5 vjetësh? Mund të më shpjegosh këtë për ministër? Pa tjetër, unë mund të flasë për po, jo, se një s'ka rëndësi, njëri nga ju më mjafton, se një mënyrë mendimi është kur je ministër i mbrojtjes. Një... Do më puna është gjithmonë duhet me të kërku leje. Në rastin, apo në shembulin që ju përdorët, pa tjetër që nuk do të ketë nevoj që leja ti... Po mirë, në cilin rast për shumë, do një ju që të vi prap një ju ke ju për leje jo, për 5 vjetë? Leja 5 vjeqare do të vlej për shumë për studentët, për të punësuarit, por kjo nuk nënkupton se ai pas 5 vitesh do të vijë prap të kërkon leje. Automatikisht ati do të zgjatë. Po iqeni fare të 5 vjeçarin, se është si penges psikologjike kur e shef në letër. Merë leje për të spostu, mirë pafshim. Do të hiki prap të shkoj në vëndin tjetër, prap aty merë leje spostuar. Iqeni këtë 5 vjeçarin, si thoni. Se mos ta heqim me votë këtu se dilni në minorancë ju të dy. Jo, s'ka nevojë për votë se të rregullojmë zbardhje vetëm 1-0 mbrapa dhe mi 50 vjet.